Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miq. Mirë se u gjeni sot takojmë bashkë për të dendet datës 2 dhjetor 2021 si çdo ditë në transmetim drejt për drejtu në Hora News në emisionin Ora Juaj për orën 7 deri në orën 9. Nga e hëna në të shtun, në pjesën e parë pas hyrjes në shtypi dhe pas komunikimit ton me ju përmes telefonatave në studio dhe mesazheve po ashtu. Në fakt do ta përsërisim disa herë gjatë gjithë emisionit, pasi ditën e djeshme ose ka ndodhur një ngatres me numrin e telefonit të zonjës që u vetë ofrua për të dhuruar një aparat oksigjeni 10 litrë për një person që kishte vërtet nevojë për bashkëshorten e vet. Nëse dikush e njeh zonjën ose mirë akoma besoj dhe shpresoj shumë që zonja e ndjek programin të na ritelefonoj sërish në studio ose të gjej mënyra për të kontaktuar për të shkruar në adresën time të Instagramit Klodi Karaj për të më dhënë të saktë numrin e kontaktit, pasi numri që kemi marrë dje ose na kalon, çfarësi ka, ishte një person tjetër që s'kishte dje një lidhje me atë për të cilën ne diskutuam. Ndaj e lutem zonjën që nëse vjen ta ketë sërish dëshirë për ta dhuruar atë aparatin oksigjeni, të rikontaktoj me ne për ta marrë të saktë edhe numrin e telefonit. Ndërkohë ne jemi drejt për drejt në Hora News, në kanalin 43 në platformën digital, në radio ora 96.7 MHz, si edhe në livestream oranews.tv. Ndalemi tek gazetat, e tre gazetat që kanë bërritur në redaksi deri tani. Titulli kryesor i Gazetës Shqiptare për sot ofron postë drejtorësh Basha Berishës, po poshtëron Demokratët. Ka vetëm një kuvent kreu i opozitës, kundërshtari interesuar të përçaj PD-n. Ne s'ngrem çadra, por vim si ortek. Berisha i bekuar që linda në Malsinë e Gjakovës, po mbledh firma, ofron postën në qeverinë e Ramës, 2 orë pas shpalljes në Ngrata, i çova letër Blinken. E lezoni këtë kryelajm në faqen 2 dhe 3. Debatet në kuvent për urimin me foton e Enverit, PD-ja kërkoni ndjes. Naço duhet dëgjuar komisioni etikës, çelën e ka nxjerrë nga grupi. Koçi i PS-ja është distancuar. Açka të vendosë kufi sjellja e deputetit e shëmtuar. Në faqen 6. Ishte për djekurit, financat japin edhe 20 ditë. Afat për 10.000 përfituesit. Ministria e Financave çfarë ndodh nëse nuk plotësonin në kohë dokumentacionin e kërkuar? Hapat që duhen ndjekur, ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura? Në faqen 14 dhe 15. Flet virologu profesor doktor Kristaq Bërxholli, nuk u arrit çka pritej në luftën kundër Covidit. Në faqen 10 dhe 11. Opinion nga Pllum Karameta, inspektori vlerësues dhe cilësia e shkollave, në faqen 20. Opinion nga Romeo Gurakuqi për një konvent elitare dhe unike të Partisë Demokratike, në faqen 21. Afatet vetingu zjatë 2 vjetë zbardhet draft opinioni i Venecias, në faqen 4. Dënimi fletëmësuesi bora 99 ditë burg se i vendosa dorën në qafë në zënses, një skenim nga ish gruaja, në faqen 8. Klik Expo Grupa Nairi që bashkon ekonomitë e vendeve të Ballkanit. Dhe më qërë, mbrahima i lehtësohen procedurat, Shqipëria dhe Kosova nënshkruajnë marrëveshjen për sigurimet shoqërore. Në faqen 14. Shohim ndërkohë gazetën Standard me lajmin kryesor për sot, uragani foltores në Tropoj. Sali Berisha, mesazh Ramës nga Malsia e Gjakovës, pengun Basha bëje ministër po deshe, por revolucioni se ndal dot. Ne nuk ngulim çadra, jemi ortek. Foltoria reagon ndaj deklaratave të Bashës. Garo, halli i vërtet i demokratëve është tradhtia ndaj sakrificave të tyre për pazaret e kryetarit. Në faqen 3. Simboli rezistencës heroike kundër diktaturës komuniste, meta mesazh ngushëllimi për ndarjen nga jeta të Qani Sadikut, përballoi terrorin më të egër, shembull frymëzimi. Në faqen 2. Për Agjencinë e Bashkëqeverisjes Vasili, mekanizëm monstruoz shkelet kushtetuta dhe autonomia e pushtetit vendor. Në faqen 5. 30 vite gazetari
Voice of America, Ilirikonomi i shkruan Juri Kim, kërkon falje, SBA nuk e ka uruar asnjëherë të ashtu quajturën dita e çlirimit. Në faqen 4, reagim i fortë ish presidenti Bujar Nishani pas 11 dhjetorit, vula e bashës do të ketë vlerë sa në kancelari. Në faqen 2, opinion nga Frank Shkreti, zonja Kim, prej sot nuk jem ambasadorja ime. Mos të tentoni të keq përdorni SBA, sepse nxisni anti-amerikanizmin, ka kastrirot islami. Në faqen 11, ish deputeti i PD-s Lëviz Balliu, Berisha, arma që kanë shqiptarët në dorë për të rikthyer pluralizmin. Në faqen 2, japin okej zbardhë drafti opinionit Komisionit Venecias për zgjatjen e afateve të komisioneve të vetingut. Në faqen 4, në shkrimi për mbyllës, blerja e votave në Dibër u konfirmua masakra zgjedhore, ndresia e paplot pa dënimin e organizatorve. Në faqen 6. Vjoj me të radhës dhe të fundit, Gazeta Liberale, Venecia, okej për zgjatjen e vetimit. Në draft opinionin e Venecias që kanë bëritur në kuvendin e Shqipërisë, thuhet se amendamenti kushtetues për zgjatjen e mandateve të organeve të vetingut është në përputhje me standardet ndërkombëtare. Kryeministri Rama e ka cilësuar domosdoshmëri kur demokrati Basha nuk e sheh si prioritet opozitës, ndërsa ambasadori Akim ka thënë se duhet votuar në kuvend. Ish kryetari i Partisë Demokratike Berisha është e kaluara, duhet të shkojmë nga e armja. Eduard Selami, Berisha, fatkeqësia e Partisë Demokratike. Në faqen 5. Ikja e hetërimeve dhe familjeve, 52% e lejeve të qëndrimit në BE në 2020-ën u dhanë për shqiptarët në 19 vjeç. Në faqen 9. Foltoria, Berisha, Basha, po përpiqet të mbledh firma duke ofruar poste në kabinetin e Ramës. Në faqen 4, pasigurit që do kenë universitetet në ndërkombëtarizimin pas pandemisë. Në faqen 7, editorial nga Terry Schultz, a do të mbrojë NATO ja Ukrainën? Dhe shkrimi për mbyllës, koment, a mund të riparohen dëmet e bëra ndaj demokracive. Mirë, këto ishin titujt e gazetave që kishim rritur redaksin ton deri në këtë orë parë të mëngjesit. Ne kthehemi në studio dhe vijojmë programin me telefonatat dhe bashkëbisedimin tonë të përditshëm me ju përmes dy numrave. Një në fakt, ende nuk e kemi numrin fiks. Nëse nuk do e kemi edhe nesër, pastaj e heqim fare. 069-670-24, me gjithatë nuk besoj së shkryuar ndonjë vërsirësi, pasi edhe shumica telefonatave pikërisht nga numri celular janë më në masë sa në telefonin fiks, me gjithatë pa tjetër që do të regulojmë. Me gjithatë edhe njëherë thash do të përmënd disa herë gjatë emisionit, duke ditur rëndësin që ka në fakt, për atë që e kërkoj, lidhet me aparatin oksigenit që një zonju vetë ofrua për t'ja dhënë, mirë po numri i kontaktit nuk ishte i sakt dhe na doli një person tjetër. Kështu që nëse zonja është duke na ndjekur, i lutem të telefonoj sërish ose dikush që e njeh, ta komunikoj që kemi marrë numrin gabim ose ka lënë gabim, po kjo s'ka rëndësi fare, dhe të rilidhet sërish me ne për t'ja dërguar personin që kërkonte. Telefonata e parë për sot, mirëmëngjes. Mirëmëngjes gazetë Urime dhe përshëndetje për emisionin. Faleminderit. Tani parë bërë një pyetje. Pse më ndjek mua? Po, shumë të sinqertë kisha. Dijo tani, unë rolin e gazetarit nuk e bëj kurrë. Asti rolin e tusit dhe prokurorit nuk e bën. Po ku hyn prokurori këtu? Po ku hyn atë, ku hyn gjë vetë tani. Ka një gjë, ka një gjë.
unë nuk të konsideroj ty analfabet. Të them një fjali, vetëm një fjali dhe s'flas më. Të them një fjali. Jo, jo, prit pak, prit pak. Pastaj fol ti. Vetëm një fjali. Je një sekond, lutem. Vetëm një fjali me shumë pak fjalë. Po, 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 dëgjoj ha. Nëse gjithmonë nuk kam qenë ashtu si duhet në raport me telefonatën tënde, atë ditë të betohem që ishte pyetje shumë e sinqertë. Dhe po thash fjalën të betohem, hiqe nga mendja që nuk është ashtu. Dakor. Tash e ke pasur kuptim gjithë për ne. Po për çfarë? Tani po bëj dakor. S'ka lidhje fare. E kisha ato ta ktheva përgjigjen dje për pensionin, ndërsa për atë tani të shohim për postën. E pra për postën për atë dhe mua. Për postën tani jemi në pritje, atë të pensionit ta thash dje që e kisha informacionin, ta thash në mëngjes, nuk e dija më dëgjova apo jo. Jo, dje nuk të kam një gjusë, s'ka pje këtu. A, po mirë pra. Në të dojmë jo. Okej, po po ta... Jo, nuk e kam dje një emisioni dje, është e pa që nuk e dje. Sa i madhështë. Ja, po ta them tani. Ajo që kishte lidhje aty në artikull në shtyp, ka të bëj me ndryshimin e moshës së pensionit për gratë këtë vit, që ne e dim që rritet me nga 2 muaj çdo vit, më kupton? Po, po. Ndërsa për burrat, edhe për burrat ndryshon, po jo këtë vit, fillon nga viti 2033, që rritet... Po pra, në 2033-shin, po. Dalja në pension, mosha e daljes në pension për burrat rritet me nga 1 muaj derisa të shkojë 67 vjeç në 2055-ën. Pra burrat në 2055-ën do dalin 67 vjeç. Ndërsa nga 2033-shi, ndërsa nga 2033-shi rritet me nga 1 muaj. Ky ishte ai që ishte në artikull. Jo, nuk e dëgjova mirë artikullin, pare se me ajë telefonatë dhe... Nuk ka gjë. E ka pak shumë, gjyza, qerek. Ta thash dje dhe... ta thash. Mirë, ja, për e përgjigje për atë të posto. A të tani jemi në pritje, vla. E sa... tira marë aty dhe. E di. A ty u hoqë vendëm se u bote këshu, u kërëvozit njërëzit, edhe e kësiri u vitezarë. A këtë do kjo është loja. E pres përgjigje për atë. E na ke... Ke në shraku, ke njësia shtatë. A ty kire marë për e? E di, më e di. Jemi në pritje, gjithsesi. Falim dirë. Shëndet. 069-670-24, për mes të numër kontakti, mund bëni pjesë e programit edhe për këtët e ende të datës 20 orë 2021, mund shkruani, pa tjetër, e dini tani më, edhe në Instagram, në faqen time, Klodi Karaj. Kemi telefonat dhe rëtil? Po, kemi, mirë mëgjesi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Jam një zoj nga Librazi dhe të mora vetëm për të përshëndetur. Shumë faleminderit. Je një gazetar i mrekullueshëm që je për hallet e gjithë popullit. Të ndjek çdo orë, çdo ditë. Edhe kur jep lajme të ndjek. Shumë faleminderit, dashur. Vlerësoj shumë. Të përshëndes shumë dhe një ditë të mbarë të kesh. Faleminderit edhe juve. Mirë pafshin. Mirë dëgjoshim, çao. 7:13 ora. Ne kemi nisur mirë sot. Me telefonatat. Kërkojmë dijes për që sa kemi dispozicion numrin tjetër, por megjithatë s'ka gjë. Më këndshëm kështu kur nuk ke asgjë të sigurt. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një që drejtoj në emisionin tuaj, Ora News. Po. Po, dua të flasë me gazetarin zoti Klodi Karaj, ose me juve, kam një problem. Klodi jam, flisti. Klodi? Po. Të falinderoj shumë, të uroj për emisionin. Falinderoj. Kam një problem. Në 97 kam dorëzuar 425.000 ose 4.250.000 letra me vlerë në Anglo-Adriatika. Kam dokument për këtë. Po. Unë nuk kam qenë për shumë vite këtu, pas ka dalë një vendit me aksionet e Anglo-Adriatikës, në kam marrë Raiffeisen, banka po. Raiffeisen. Uh-huh. Dhe vetë të fitoj atë dhe nuk mi hapi përgjigje, nuk i gjende. Në thamë dhe është ministria do të është bandë private dhe do të... Dhe nësë banjë përgjigjën. Vajte në drejtorin qëndrore të Raiffeisenit, më thanë shko këtë e shfarë. Shikoni, pse nuk keni, ju ke, do më thonë, gjithmonë jeni interesuar vetë fizikisht për kërkuar informacion për këta, po jo?
po vetë fizikisht. Po pse nuk bënë një letër me shkrim dhe ta dërgonin drejtori? Se cila drejtori të lutem? Të drejtoria e bankës qendrore. E bankës në fjalë, pra që that. Po, po, e fajzën. E kupton, sepse jo është më ndryshe, po është 100% e sigur që merë përgjigje, sepse kështu kur shkon fizikisht, kush do të japë informacionin dhe si, e kupton, në që mënyrë. Bëjni këtë dhe pastaj do betemi sërish në kontakt, se kam përshtypjen që me këtë do marrësh përgjigje. Faleminderit. Me letër. Mirë? Faleminderit shumë. Faleminderit. Ne këtu jemi gjithsesi, na telefononi sërish. Faleminderit edhe ju. Mirë, ora 7:15 minuta. 069-670-24 është numri i kontaktit edhe për ditën e sotme. Alo, përshëndetje. Po. Gjithë, përshëndetje. Përshëndetje. Ju urem për emisionin. Faleminderit. Me Klodin flas. Klodi jam. Klodi. Po. U të shtova di. Se? Kur pash një familja ti të frigoriferi, se si jeton të në të shpi e shtetë mërshme. Ka shku institut i ndërtimit edhe ka verifikuar edhe ka thonë është pa banushme. Po. Ka aplikuar në bashki e Tiranës që të meren mosa për to që është pa banushme, familje me invalid mërenda, u të meren rova kërë kënë pas, i shënë fi 5 talë dhe shatrisë. Po. Edhe askush nuk e kishte vujt në zjarë për të shku me mërë masa për të o me në zjarë për i shpije me i siguruar një strehim apo me sa e ka aplikuar që tja të keja dhe të riparoj dhe akoma nuk i është dhënë përgjigja e të mërshme. Unë jam të mërruar për vetës me... Ku ishte kjo rast? Këtu ke rruga ke frigoriferi. Aha, u mendova se the frigoriferi këshu në kuptimin kur hapi frigoriferin dhe s'kishte ushqime, a kuptova? Jo. E qartë. E me marrin telefon dhe me tha, hajde një herë sa ndjet një mendim, që si t'ja bëj. Po na jepi numër telefonit të personit që ka banesën, ta trajtojmë si problem. Po, ku që këta mbërë të shtisë? A, okej. Mimi, dakor. Unë të me rovat, Klodi, seriosisht. Po, mimi, normal. Bile, sot, që mundohem, që të përforsoj që të pak të më subin kohë, këse është mu bashkë kë guzhina. Po. Kam siguru dhe materialet, që këse më meri, me përforsoj që të pak të më subin kohë, këse ajtë mërshme. Familje invaliti, babaj u ka vdekon, ka qënë punojnë si polisi shtetit 30 sa vite, po. Dolin pension, edhe një vit nuk e hangë pensionin nga atë tiqe dhe i kalonu në atë i gjuhën me shtetë. Minin invalide, të mërshme. Me sa fëmijë, 7 fëmijë? Unë nuk po e kuptoj. Unë me aty me dëmullohen që të ndihmoj, me sa mosi të kejën, po... Së është zidhje, gjithësësi? Nuk është zidhje, ja. Pa tjetër. Në falem dhe... Nëse do na japësh kontakte, ose në një adres ku është, ne publikojmë në media, pa tjetër, se kemi fare problem, për kundrës. Ashtë muke frigoriferi, të rrugës Frikodra. E di, ku është zona? Da, ati është. Rreth Selvis. Mirë, faleminderit për telefonatën. Faleminderit edhe për kohën. Shkojmë me tjetrën, faleminderit juve. Shkojmë me tjetrën në pak çaste derisa linja e telefonit jetë e hapur në 069-670-24, megjithatë për ata që nuk munden ose s'duan, se është edhe me dëshirë, mund të shkruajnë adresën time të Instagramit Klodi Karaj. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po, urdhoni. Imi një problem me punë e ujtit. Po. Nuk me ujtë ka jalë, të kofretëm uve këtër kujtë e pavru. Kemi ujtë ka jalë. Po, pse? Po, së të duaj ujtë i buvizës vjetër a mund në gjungë dhe në s'kemi ujtë fare. Së si të bëjmë nuk e ti. Një javë? Po, ka jalë pa ujtë, dhe qatë bëjtë që ta vlej ujtë? E kuptova. Ma thuaj edhe një adresën? Po zgjidhe do të gjesh sa do blesh kurse ke. Konferenca në Vukë, po drekut që babru, imi pa ujë. Konferenca? Konferenca në Vukë, Mukaj. Konferenca në Mukaj. Mukaj apo Mukjes, mo? Mukje. E pra, Mukjes, konferenca Mukaj nuk ka, se i bie që ti të bërë në...
kemi ulë këtë rekuqe. A ty pastaj. Okej. Okay. Jo, ta përcjellim. Pa, unë e jo, ta shojim, pra. Si të bëjmë? Të pyesim zotrin se si të, se nuk jam drejtori i sjellsit. Të pyes edhe ta shoh kush problem. Do të thashë ndoshta mos bonë zgjidhje bon, mos bonë zgjidhje opcioni. Atë atë po e di e di, po pa ujë, pa ujë është. Pa ujë është merr, ëh, kështu që më. Ai merr, tu mashinë ujë ska. Patjetër, po bravo. Okej, do pyesim, faleminderit. Faleminderit shumë shumë shumë. Shkoj me telefonat tjetër 069 670 24. Në këtë pjesë të parë ora 7:20 minuta, mirëmëngjes, përshëndetje. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po të ndjek të ora njës? Po. Përshëndetje për emisionin. Faleminderit shumë. Jam i zotrin nga fshati Gjepal, i Shihakut. Aha. Po nuk po të ndjoj tani në televizor. Po nuk po flas tani. Më dëgjoj nga telefoni, jo nga televizori. Dhe kena problemin e ujtit më shumë. Nga flisni edhe njëherë? Nga një zonë që quhet Gjapale Shijak. Po pse keni problem me ujin? Çfarë ka? Po, këtu mund të ketë 15 vjet që uji s'vjen fare. Si ja bëni ju, ku mbushti ku? Te blejm. Po mi blini atë për të pirë, po për t'ular? Po t'ular, për gjitha e blejm. Si ka mundësi? Po, mund dhe një të telefonin në shakë. Ku ndodhet, në cilën zonë Shijakut? Gjapale. Po pse s'ka ujë aty? Po këtu s'ka pas ujë asnjëherë. Janë shumë familje? Janë 100 familje. Në 100 familje bëni të gjithë këtë gjë ju që mbushni ujë dhe për të pirë dhe për të larë? Të njëjtën gjë bëjnë gjithë. Çat merri? Të lutem, shifë pak në prezident. Një sekundë, mos e mbyll. Që ta kemë zakt. Ku jemi? Po, Gjopale, jë? Po, Gjopale, Shijak. Po mi, qëfar thonë institucionës se besoj, ka zhvite jeni ankuar në njëherë, apo jo? Do të regulohet, kanë putë sa tuba të reja, dhe ujë s'ka, kanë putë, dhe dhe rjerë në vetë, po ujë s'ka. 15 vite pa pikuj? Po, këtu, sa në këtë i demokratia ujë s'ka pas. Të merë. Okej. Okay. Të lutem. E mbajta shënim, do ta shohim. Ta publikojmë, ç'të shohim. Faleminderit dhe juve, ditën e mbarë zotri, ora 7:23 minuta 069 670 24. 15 vite pa ujë Ertil. 15 minuta s'kemi edhe. Nuk e di. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po. Jam një zotri nga shati ku ka morë gruën zotë e Mini dhe duhet të diathosh zotë e Mini që... Nga flisi zotëri, so unë nuk e di ku i marrin gratë misht apo bashkëpuntorë dhe mi. Duhi që kooperativa jo... Gjithë mirat, vla, gjithë mirat. I kem nërti tani se këto kjo loj propotenë se këshu thuaj, sikur më ka prerë kërthizën. 069-670-24, flisi ta ma, s'ka lidhje me... është numri kontakti 069-670-24. Në këtë pjesë të parë të emisionit, Violi na shkruan edhe në Instagram në faqen time Klodi Karaj. Mirëmëngjesi. Alo. Përshëndetje. Mirëmëngjes, alo. Mirë shumë. Mirë, faleminderit. Jam i banon në rrugën ku ka një dëmje. Po. Edhe ne problemin e kemi me të rrugën dytësore, që është bë sopash fare. Nuk kemi asë i lojë informacione, është rruga që fillon një gjithë biznesë nga të njësa kamdës dhe në vorë, o themi. Mm-hmm. Që kjo është një katastrofë, që me të tonë? Ndime ju është pakën... Në domi, e? Në domi? Në domi, po. Po mi, pësë është amortizuar? Në domi, për kërë autostrades, fillon nga... Kaza Italia dhe në Vlorë dhe përfshin të gjithë. Po. Okej. Okay. Po mirë, ta përcjellim. Faleminderit shumë për telefonatën. Po më duket se aty ka një projekt, kështu që ai është lënë edhe e till në diënin tim. Telefonata, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje.
Mirini, në ti, që të kam? Mirë shumë, po ti si e? Mirë, mirë vënde. Vënde? Vënde. Në cilin vënd nuk je mirë ti, për shumë, që të gjemë ti këtë, të ta shëroj dhe atë vëndin? S'ma shëron, të jam e një kemë dhe fare, jam i valit. A, në këtë kuptim e kishe? Po, në këtë kuptim, e kuptova. Kjo është diçka që... Ka përë djere me juve me kjozin? Po. Për të rishikuar një e më takon do një ndima, do një... Këtë nuk e përcakton Klodi, e përcakton bashkia ose sigurime shoqërore. Jo, jam një valit për e që më tani, kam që nga një vjetë një valit. Qa kërkoni tani? Po jam me Klodin. Po Klodi jam unë? Klodi e ti? Po. Në falë, do të jam Nertilin. Do Nertilin? Jo, ta që ishte Nertili ta që. Jo, u lezërin televizori se unë jam Klodi. Kam ullur falë, Klodi? Po. Në faqë për në stilë, pa ndërë, po fitem edhe në stilë. Po s'ka gjë? Ta që unë jam i valit për eshëm, edhe të keri folur bashkë i 40 ditë. Po, që fa kërkon ju konkretisht tani? Ta që unë jam i valit për eshëm. Po. Dhe që mund e këtë gjerë shbreva dhe kembën. Dhe tani më kërkon, dua do një ditë, që unë ta që jam në krevat, dua në një ndime, që amë ta konë në një diçka, në një... Përsa ko jeni i valiti i përhershëm, ju merë një pagesin e i validiteti dhe nuk ju ta konë asgjë tjetër, përveç asaj. Në ta konë gjë, e? Jo, i dashur. Një falemderit. Juve falemderit. Ditë mbarë, orën e kemi fix, për qënë korekt, e 27, sa po shkoj, ja të shkoj dhe në ekran dhe të themi reklama, këthejmë pas pak në pjesën e dytë, që të ruemi qik nga shëndeti, e them, si do mos edhe për moshat e mëdha, si mua dhe Nertili, që të mos lodheni më, dhe të mos ftoheni, si të avë Nertil? Po, në gjithu një këmë në dajtë, po, për të mbushur ujë. Te ujë e kemi të gjithën, që mos dili nga shpia kotë, ose pa pra me idejnë që kemi ujë në shpia dhe ku shkoni pasaj s'keni, ju do dili, se jeni gati, jeni të veshur, dhe më thonë, edhe hamo një vrapë se ja ku është supermarketi. Jo mos e bëni më, për pasur ujë 24 orë në shpinë tuaj, të pastër, të filtruar, të mineralizuar, të shëndetshëm mbi gjitha, zgjidhni Egosoft ashtu si kanë zgjedhur edhe shumica prej atyre që na telefonojnë dhe na ndjekin çdo ditë, pasi na e thon këtë edhe përmes rrjeteve sociale. Është zgjidhja e duhur dhe e vetme që e bën të mundur diçka të tillë. Pra ju me vetëm 350 lekë të vjetra në ditë, sa një e treta e shpenzimit minimal që ju kryeni çdo ditë, do të bëni tuajin Egosoft dhe do të keni gati 100 litra të filtruar në 24 orë, çka është e mjaftueshme për të konsumuar një familje normale, për larë produktet ushqimore, për larë enët e kuzhinës, që edhe kjo gjë është shumë e rëndësishme për t'i larë dhe pastruar me ujë të mirë. Ndaj mos lëzitoni më, pikërisht Nerti, ndaj mos u vononi më, por nxitoni, do thoja, në telefononi në 067 40 40 504, për zgjidhur një herë e përgjithmonë problemin që keni pasur me ujin e pishëm në thonjza. Faleminderit Egosoft për mbështetjen dhe ato që keni krijuar, çka keni sjell për ne në fakt këtu në Shqipëri prej vitesh tani më. Dhe ne rikthehemi telefonatave në 069 670 24, dhe nga ky moment do të jemi për disa minuta live në Instagram, sepse disa prej jush vet kanë kërkuar dhe kanë thënë që pse futeni me vonesë live në Instagram për emisionin, në kohë kur jemi në punë, apo futemi herë ta shohim tani impaktin. Regjia, ju lutem, nëse mundeni, edhe numrat e telefonit, edhe pse njërin kemi, po s'ka gjë. Mos e harrojmë edhe atë tjetrin, sepse në ditët në vazhdim do ta kemi në dispozicion edhe atë. Dakord regjia, faleminderit. Telefonata, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje Gruti. Po, përshëndetje. Kur jeni zonë? Shumë faleminderit. Ditën mbar. Edhe ju. Faleminderit. Jo, në do të thonë, do të thotë e pa një nuk është se nuk ke telefonat, telefonazi ke pa fund, nuk kam 30 minuta dhe me zor e kapa. Do të thonë ke shumë të ngarkuar linjën me një numër, e kupton? E di, por kemi vërtet një problem me atë që s'po zgjidhim dot. Edhe... E, jo, po ta them që ka aq shumë, sa që un 30 minuta e kapa në një moment, minutën e fundit 29.
Po, bra, po. Do të thonë mund të kem rënë 100 herë, 70 herë, nuk e di, nuk i numërova. Po, bra, po. Nuk e telefonit. Do të thonë ka shumë kërkesë, nuk e përballon dot numrin. Dhe e dyta e kisha fjalën për të agjencinë antikorrupsion, po mimo çfarë duhen dhe kot marrë njerëz kot. Kto kanë patronazhist, do un jam i pari që po i them, i di un 100 vende që është dhënë dokument hipotekor me pat drejt. Po e bëjmë patronazhistin edhe tani, edhe nga telefoni, e bëjmë edhe live, se nuk kam pri kërkane. Dhe pikërisht poshtë palatit tim, është një superfaqe për vetë, 200 metrë, ka zënë parkingu, në ka bërë me tend druri, vujtë sa ka rike, ja oqen për i moment, i ka bërë prapë, e që përkini ka kërë qarë dhe sota, jo po antikorupcioni, jo po kërë, këta janë turve më buri dhe tani. Po pra. Po, po, do më thëmë, gjenjë më një dritare të asnejmë tuk e tyshtër, nuk kam kushtë. Shumë mirë, s'ka problem fare. Më vjen zorë nga vetja ku i gjoj këto, jo po njërin Durrës, njërin Korçë, për njërin nga tarona i drejtësisë, ministri nuk e ti, nuk është qartë. Ta falshme. Thash patronazhizin për e bëjmë në të moment, dhe si puna ime mund të bëjmë në shumë qytetarët. Normal. Në të vërtet. Normal. Do më thëmë, për hapsia publike është turp. Pa tjetër, një ndër problemet. Shumë faleminderit edhe juve, faleminderit për telefonatën. Gjithë mira, 069-670-24. Ndërkohë duke qenë se është ka kaluar rreth 35 minuta nga fillimi i programit, e thashë që do ta rithemi disa herë gjatë emisionit, duke ditur dhe rëndësinë që ka, me shpresën që dikush të na dëgjojë që një zonjën e cila na telefonoi ditën e djeshme për aparatin oksigjenit, e kemi numrin të gabuar. Dhe ishte një person tjetër që s'kishte dieni fare me këtë rast. Ndaj do t'i lutesha edhe njëherë zonjës që nëse na ndjek ose dikush që ka arritur ta njohë nga zëri, t'ia komunikoj që kemi marrë numrin gabim dhe të rilidhet sërish me ne, qoftë përmes telefonatave në studio, por edhe përmes rrjeteve sociale si në Facebook ashtu dhe në Instagram. Në faqet e mia me emrin Klodi Karaj. Telefonata, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhroni. Unë jam në një lagje periferit Tiranës. Më dëgjon? Po, po, ju dëgjoj. Dhe kam rreth 25 vjet këtu dhe nuk është bërë asnjë festim, vetëm përmbytje, vetëm përmbytje. Ku në cilën? Edhe kam mbytur edhe një herë në cilën zonë? Zona kjo është në Vorrezat e Sharrës, nga poshtë rrugës kryesore në Vorrezat e Sharrës. Aha, e di. Dhe ra ky shiu tani kemi vajtur në këto instruksionet për katë që ne na mbulojnë dhe na thonë që është e çuditshme, do kohë që të ashtu, por na thonë që toka është e italianit. Kujt italiani? Keni në italianët i lagje? Karelia? Mirë. 069-670-24. Do bëjmë një moment të dytë atë apelin, Erdil, kur t'jemi kështu fare që që mos i ndilë zënë as dritat. Që do të bëjë se po dajë dhe vratë, dali. Po ku ka? Si ka? Fationi. Po ku ka më mirë Fationi që të dalësh për vratë me qenë, se tek e fundit je i siguruar, dhe më thënë, je me eroje në thonjza. Bëj shaka. Mirë, telefonata, përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, zoti Klodi. Ku je, mi vajz, ku je? E mërë djali, djali në barë. Një tim. Si jeti? Njërë jam. Si e zgjuar sot? Falë zotit me që shërbej vetës, njërë jam. Po normale, po si shërbej vetës, kur zë shërbej? A i që flej gjumë? Jo, a i është ma ashtë. A i do për vetë shërbim, thuaj? A i do për vetë? Po. Pa ka gati ku të nga gjumë, dhjo. Normal. Të lutem, Klodin, dhjo. Zdo bësh për drejkë, sot, pik pytje. Në apliku, se do të më aplikune, ato i kanë... Për qëfar? Nështë dhe gjo i fare. Për qëfar, e ke fjale? Për aplikimin e pensionësët, që ka 5 pensionër, që do të më apliku? Do të të thonë vetë, mos u shqetëso fare, kur të vi moment i kësaj, sepse në njërë në shtyp del disa muaj për para një gjë. Më këpëto? Qeka, e bra, ose disa javë. Më kupton dhe në momenti kur do vi koha e duhur për ta bërë konkret atë gjë që ju keni lexuar, ju njoftojmë vetë pa merak, mos u shqetësoni në këtë pjesë. E po, mirë, ama.
Po pse keni ngel me një linjë më buri vetë? Nuk e di pse keni ngel me një linjë, kemi problem që do ta rregullojmë së shpejti. Dhe ajo që po thoshte Nertili është pyetë pak çfarë ka bërë ose çfarë do bëj sot për drek. Asgjë s'ka bën Nertili. Jo, jo. Nuk më dëgjove. Edhe mira, mi ju pres mirashi. Nuk më dëgjove. Tha çfarë do bësh për drek? Un ça do bëj? Po, ça do gatuash për drek? Gjithçka kam. Po të duni hajdeni se ju bëj çfarë të duni. Lidha mi mëngjes. Jo, e kish, jo se do vim, po e kishte kështu në kuptimin që të porosisë dhe ai diçka në shtëpi nëse do ai diçka interesante. Interesante s'ka një ato që janë në dyqen, ato. E, kuptova. Nuk do t'a thuash, mos e thuaj se t'ka psyri. Hajde që fërë. Gjithë të mirat. Falinderit shumë. Si? Qa tha? E mbyllin, nuk e dëgjuam se qa tha për Nertilin. Hë? E, po pra, ndrojni, tha se, latnam. Alo, përshëndetje, mi mëgjes. Mi mëgjes, ima. Urdroni. U folave pak më përpara, të lutem. Po, për? Jam një person që nuk po më ndihmoi në këtë lagjen këtu. Për e morën vesh, pa, do ta shojmë, i dashur, se nuk lejohet telefononi dy herë për të njëjtën gjë. Vetëm në rast se keni diçka shumë urgjente. Në të kundërt, pastaj na kontaktoni nesër. Ose në ditë të vazhdim. Telefonata përshëndetje në 069-670-24, jemi live edhe në Instagram, faqen time Klodi Karaj, mund të ndishtni aty, të nashkruani për çdo problem shqetësim që keni, mi mëgjesit dhe përshëndetje të gjithve se... Okej. Okay. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri, mirë se erdha. Kam atë dyherë telefon për qeshën time, pyro gjithit tuhe. Për çfarë problemi, mari kujto? Të shpinë për të bërë azonime e shpisë. Si azonime e shpisë? Për çfarë? Për bërë azonime. Kur ke aplikuar? Kam gati një muaj. Prit një sekond. Fjeri, na fjeri. Një sekond. Në gjatë kësaj kohë nuk keni shkuar vetë për të pyetur, jo? Ka vajtur, e tha do presës. Është në proces dosja jo të i dashur? Është proces? Yes. Po. Po. Do mbetemi në kontakt. Nuk e di, nuk e kam iden, se po të them pasaj do vonohet, ndoshta vjen shpejt dhe do thuash pse më the. Me gjithë atë rësishmë është që është në proces dhe do të mbetemi në kontakt vazhdueshëm edhe së bashku, d'akord? Shumë falenderit, ditë mbarë për ju, ora 7:40, numri telefoni 069-670-24, si edhe në adresën time, Klodi Karaj, në Instagram dhe Facebook ku doni, por në Instagram kemi më të aksesueshëm se sa në rrjetet e tjera sociale. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mi mëgjes. Alo. Po, urdhoni. Ule një zorin televizorit, ju lutem se dëgjohemi dy herë pastaj. Alo, mi mëgjes. Mi mëgjesi, mi mëgjes, mi mëgjes. Jam i dëgjusi regull për emisionit të vej. Shumë falenderit. Tani kam një problem. Po. Që kam një vit që nuk për e gjithë do të më zotri. Ta dëgjohemi një, nga flisni ju? Unë flas nga Durrësi. Nga Durrësi, po. Më shem palatin mua dhe gjithë katër palatet tu në hyrjen e Durrësit në një radhë pak shkurt. Dhe domethënë më del nuk më vjen emri këtu në komunë mes me zgjat, po më del emri i ish pronarit që unë ja kam bler para 20 vjetë në shtëpinë. Po kush e ka certifikatën e porosisë për të? Po certifikatën e porosisë kam unë dhe vetëm unë dhe asnjë tjetër. Po tani shiko. Tani, një sekund, unë i qova, i kam qu këte që i kam për para syve tani, edhe i kam qu, atë, jo, i kam qu atë hipotekë që në kërkun dokumentat me i qu për punën e bonusit. Po. Edhe i qova certifikatën e vitit 2003. Po. Edhe unë e lash dhe heshe këtë punë edhe më del emi për nari tjetër që do me të shfi e do bon të shfi. Shkoj në bashki, o, zotri, dhe ti nuk e certifikatë, o, kam certifikatën... Jo, të duhet certifikate e re. Si përfundim, mërëna 3-4 ditë dhe quni me shëjtminë, dorën certifikate e re, si drita e djeli, si e para dhe e dyta. Po normale, përse... Certifikate e vitit 2021. Po. Qështë në fillimin e muaj prilë para zgjedhjeve, zoti Klodi. Po. Kam qenë 100-200 herë në bashki, vetën talje dhe vetën talje. Qëtua? Po.
Tani emri im, un kam 20 vjet këtu pallat. Po thoj se afërsi dy e kena marrë me kontribut vullnetar. Tani un bonusin e qiras e marr me zoti, po emri këtu mu nuk më vjen. Nuk kam mund me do të ke banorët e tjerë. Pra, emri nuk banorët ose ke komshit e mi. Edhe një herë, nuk vjen emri për procesin e rindërtimit. Po. E kuptova. Më lë një numër telefon. Me mira her. Po me mira her i ke ket marrume, ket bombe, letra që ti ke. Ma lë, ma lë. Ja, më lë një numër telefoni tek regjia dhe nuk di çfarë po bëre ose është punë gabini në punë, nuk di çfarë them tani. Më jam mërzit jashtë, kam një vit që po shkoj. Po ja pra të shpjegoj, më lë një numër telefoni te regjia dhe do të lidh me një gazetare, dakord? Faleminderit. Nertin, mbaj një numër kontakti zotërisë dhe shkruaj Tërmeti hipoteka, të lutem, edhe Durrës, Nertin. Vetëm pak shpejt sepse një kemi. Okej, okay, Tom, faleminderit për mesazhin. 069 670 24 është numri i kontaktit derisa të mbarojmë punën edhe me zotrin nga Durrësi. Elshuam. Okej. Okay. Dhe jemi pritje telefonatës së radhës, ndërkohë jemi live edhe në Instagram në faqen time. Klodi Karaj, mund të ndishti programin aty. Së është njësoj si në televizor, po nese. Ureni pak zëri radio sëse televizorit dhe përshëndetje. Përshëndetje. Ala. Ala. Uler atë zëri televizorit, lutem. Ule, ule zëri në televizorit, zotri. Po. Ule zëri në televizorit. Po, Klodi. Ule, more. Iki me telefonat tjetër në 069 670 24, tani vete keni fajnë, se është nuk komunikohet do të dhe ju duhet a dini, dhe këtë që jam duke thënë tani, ju duhet a dëgjoni pas disa sekondash sërish në televizor, se sinjali në ekran vjen pak me vones, dhe në telefon dëgjojmë në kohë reale. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Jam nga Shkodra. Po. Kam pas probleme tokë disa vite për në prej Shkodret. Po. E person. Edhe ma fitoj gjyqi. E fitoj personi tjetër. Po. Po. Uh-huh. Ja bleva tokën, i bon letët. Po mërë me këtë në mëntëm. Pra problem. Nuk më kthej në mendim se po nuk ka certifikat për përgjegjësi. A po nëse s'ka certifikat për përgjegjësi si ta kthejmë pastaj? Atë përgjegjësi, atë përgjegjësi, po gjyqi këtu edhe këna tani. Kyçja është ajo e përgjegjësisë. Po pra. Hipotekën e kësaj kush e ka? E ka ai po, e kam blerë, më ka kthy tani, më kam kena shkuën në hotel, ka dalë, okay? Ku puna nuk më del. Atë kush shkoi aty te më thot. Atëra, ajo prona ka një certifikat për përgjegjësi, ka një hipotekë? Hipotekë, pro akte përgjegjësisë nuk e del. Çdo më thon akte përgjegjësisë. Nuk e del akte përgjegjësisë, po thotë nuk është se duhet të bëhet akte përgjegjësisë. Po me çfarë dokumentesh ja keni blerë ju këtë? Me kontratë shitje. Me kontratë shitje të noteri me tanë rregull. Po, dhe shkon në kadastër, pastaj bën kalimin e certifikatës përgjegjësisë nga emri i tij në emrin tënd. Çdo më thon. Ne kur e punë aty më kanë marrë tash 4 vjet mazhosin nuk ka akte përgjegjësisë. Çudi e madhe. Një numër telefoni shpejt lutem, ndërtim bashkuaj pak edhe këtë lutem. 069. Nertil, ma shkruaj pak, lutem. Për nuk i ndrohet hipoteka, ma shkruaj, lutem. Po, 69, pak shpejt, lutem. 38. Po. 28. Aha. 454. Okej. Okay. Faleminderit. Adi nuk ta lexoj këtë se i bëjmë kot reklam pa lek personazheve. Si të duash Vanessa, por thjesht nuk do flasim dot, domethën, kjo është një vetëm problem. Alo, përshëndetje, telefonata, mirëmëngjesi. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Unë fola tani pak më parë. Po. Tani desha t'jap vetëm numrin e protokollit. A mundet me që ta keni shumë të lehtë për me lidh në bashkëpunim? Mos u shqetëso fare. Mos bëj asnjë veprim sepse do të marr një gazetare në telefon dhe sqaroj asaj pikë përpresje, dakor? Faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit juve për telefonatën 069 670 24 dhe përsëris vazhdimisht numrin e kontaktit sepse të vetmi në atë kemi sot. Nesër ndoshta tjetër, por mund të na ndiqni të shkruani në të njëjtën kohë edhe në faqen time në Instagram Klodi Karaj. Ora 7:47 minuta, kjo është pjesa e dytë e programit, siç do ditë
nga e hëna në shtunë prej orës 7 deri në orën 9 në Ora News, kanalin 43 platformën digital në Radio Ora 96.7 MHz dhe live stream Ora News.tv. Telefonata, përshëndetje, mirëmëngjes. Uleni pak zërin televizorit se më të shmendët, ju lutem. O Klodi. Ule zërin televizorit, vlla, ule, të lutem. Po ulu. Po, pra ule tani se është hera e tretë që telefonon. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Më në fund. Ja, jam nga bashkia e Prejmë. Po, urdhro. Tashi kemi 30 vjet. Që? Problemi i toka. Lavin tokës është jo rëmuj, po po vritëm një e gjithë. Kam të gjithë dokumentacionin që është bërë një rëmuj e madhe në mënyrë veçantë në vitin 2008. Po të ketë mundësi të balavaqohen me dokumenta, edhe që të dërgonin një gazetarë, do jetë gjaja me madhe. Po mirë, ku jeni interesuar ju për të certifikuar këto? Nuk kemi lënë vend nga bashkia, nga refi, ishë refi, nga zyre njësim pasurit paluqme, nga qarë ku nga përfektuar, nga ministria, nga gjitha. Po pra, dhe qëfar përgjigje keni marë, se ndoshta mund tjetër rasje zbohet, apo jo? Jo, në rajin e 2008-ës, me dokumente kam që jam 15 hektarë tokë, të pandara, ato janë ndarë, po i kanë marë masarajnë. Këtu duha të vi, po nuk i di ma ta letër. Ti si e ke marë? Paku që ta të gjithë i këtë punë. Ti si e ke marë tokën? Oje, nuk ka dokumenta sa të vi në fare. E kuptova, oke. Mirë ndërruar, faleminderit shumë për telefonatën dhe ditë mbarë ju uroj. Shkojmë me telefonues tjetër në 069-670-24, ndërkohë një përshëndet gjithve që jeni duke ndjekur edhe live në Instagram në faqen ti me Klodi Karaj. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Flisni, lutem. Klodi, jam ajë dëgjuesi nga Korçë që mora të shumë e para, mirëmëngjes Ulvive. Por, mirë. Për çfarë problemi? Për problemi që dova në pensione, dy vitet e internimit nuk mi kanë qojtur. Pse? Së kanë qëtu se nuk ke qeni dënuar politik, po ke qene ordiner. Po e kemi thënë pra, burg ordiner nuk logaritet vjetër si jam puni dashur. E kemi thënë jo shumë herë. Jo burg, i internuar. Po ordiner, sa, si do që tjetë burg është ta, internimi është një loj burgu dhe nësë është përcaktimi ordiner. Unë kam marrë firmën, ati kam marrë bordero, kam marrë leka. Edhe njerë, i dashur, po ma dëgjoj pra se e kemi thonë edhe e kaluar dhe gjatë javës, sepse ka pasur personat e tjerë. Jo, po të themë e e kaluar. Përcaktimi ordiner i të dënuarit nuk njihet për vetë. Faleminderit për telefonatën, dashur. Gjithë të mirat. 069-670-24, unë nuk jam këtu për të shtirë falë dhe ta di se çfarë jeni ju. Më thatë, burg ordiner nuk logaritet. Ani më thoni nuk jam, nuk e di unë. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Se kjo është pastaj. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë. Jam një dëgjuese rregull të emisionit tuaj, ju përshëndes me gjithëzemër. Faleminderit. Dua të ngri atë problemin që deputeti i zonës së Lushnjës ngriti flamuri edhe fotografinë e Enver Hoxhës. Do të rritet, zonjë, ta bëj një pyetje? Po. Po folët për këtë, do të rritet pensioni apo rroga? Jo, nuk më rritet as pensioni, as edhe rruga. Do të ullet? Ama, ama. Du të fejmë këtë sugjërim. Jepi, jepi. Sepse, do, opos do, populli, edhe të përndjekuj politik, e në verhozë... A, që këtë ti si e, hiqe më bura, man. Hikni me gjithë e verhozë, na kanë pasojat e asaj kohë janë edhe sot, aman. Se kuptoj se qëfar loj simpatia mund të kesh për diktaturën, nuk e di. Ose ishte kohë gjatë dhe jeni mësuar dhe ju mungon, ose nuk e di se çfarë. Nëse, se cili ka mendimin e vetë, po, mbajni për vete disa gjëra. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, po. Urdhroni. Jemi. Mirë. Me Klodin, a? Klodin, a? Jam plumë shërë nga Thanashe, nga Lushnjë. Po? Dhe kemi një problem me dritat, në orën 4 mas dite dhe dhe nga ora 6-7, ne nuk kemi, shumë pak. Pse? Do më thënë arsyeja. Linja mase, ku ta di, unë tensioni, nuk e di që, po këtu këne nuk vjenë.
Është shumë e ulët tensioni. Është situatë që përsëritet her pas here apo tani së fundit, çfarë? Po, her pas here, ka gati një muaj e gjys. Keni pyetur jo? Jo, nuk kemi pyetur. Ku në cilën zonë edhe një herë? Urdhë? Në cilën zonë? Në Thanasaj, në Lushnjë. Në Thanasaj të Lushnjës. Po. Dakord. Miri dashur, faleminderit për telefonatën. Kalofsh mirë. Shkojmë tjetër në 069-670-24. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo? Alo? Mirëmëngjes. Më falni, gazetari Zoti Klodin? Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju flas në Lezhë. Po. Jam një pensionist. Mhm. Dhe kam gjuhu para një akademës njës një gazetë sotë për kompensimin e njës elektrike sotë 90.000 lekë. Unë ka 2 vite që kam dalë pension, jam edhe vetë dhe gjuhu e pension rritë. Edhe njërë. Në më temë që i paguj regullisht. Po. Nuk kam qëtë një ngarkim dhe marë 6.000 lekë. Si do e njekë këtë një? Nuk është për të gjithë. Ku banoni ju? Ku jetoni? Unë banoni në fshatë në lekë. Okej, a që takoni dashur? 6.000 lekë të vjetra. 6.000 lekë. Po. Shumë faleminderit ju për telefonatën. Ora 7:54 minuta. Shkoj me telefonues tjetër në 069-670-24 dhe kam rritur. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhoni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. U kam marrë edhe një herë përpara për punën e hipotekës së Korçë. Po. Qa problemi ke? Ka një problem, dhe në atë fshat që kam banuar unë për para, jam bërë 36 familje. Mm-hmm. Jam bërë vendim të këshillit me VKM, me vendim të këshillit ministrave. Po? Dhe u detyrova që të më dushe certifikata, kam vajtur një hipotekë, para se vjen një hipotekë, kam vajtur në noteri, kam drejtuar karta, më ka thëri ke shumë të regull ta kartat. Mm-hmm. Më thanë, bëj një aplikim, kam bërë aplikim. Te noteri? Bas aplikimit, po. Bas aplikimit, ta për 30 dit, bëjnë, vjen përgjigja. Po noteri, qëfar të thot tani, pra, se nuk ka vonesa nga kadastra. Qëfar të thot noteri për këtë gjë? Noteri në fundfarë, më ka thënë, noteri nga merë, nga kjo mua vajtën drejtorinë përgjishme, vajtën në Elbasan, u konfirmuan, u kësujem në hipotekë, dhe si përfundim në fundfarë, më ka kërkuar një akt kualidimi. Çdo më thon akt kualidimi. Pa ashtu se marrvesh, as ata se merrin vesë ku mund ta ndjenja. Dhe ata ku mund të dalë akt kualidimit, ndretuan dreshë komunë, dreshë bashki, dreshë situatë ku ne nuk e gjeta se përfundim ka gjetur një. Më ke lënë numër telefoni në kaluar apo jo? Po, kam lënë edhe numër telefoni. Okej, nëse e ke lënë do ta kem aty ta shoh pas reklamave, dakor? Po, shumë faleminderit. Juve, faleminderit. E qartë. Një minutë në dispozicion kemi për këtë pjesë të dytë, 069-670-24. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Në e kapi, pra. Alo, e kapi. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Klojdi. Përshëndetje. Klojdi. Klojdi jam, Klojdi. Pa i. Zonë, për në këtë nëjë se jam të hongër. Tani mjes. Bof mirë. Jam aji e di, unë ka dalë numër e të përshom, unë, po. A i nga Anglia, të thash për parking unë tu. Po. Ha. Po. E në konizhoj të zonë e forë, ka tu. Ha. Të ditë të mjes. Dhe dhe se, ka dy ditë që, dy tre ditë që për i shofët, emisionin. Po. Një gjohë loj ropës, njoni që ka bo ndërtim pa leje. E, po mirë tani? Po mirë, ofër të abitë, ndërtim pa leje, do dhe letë, nuk do me apri shpim. Êshtë edhe kjo, mirë ka për pa leje, thue, po do dhe lekë. Po pra, o si puna tyre të tërmetit anë nga Durrësi, që kanë bo shpi të këneta, ratë tërmeti, ju për i shpia, se shë, ku e ka për i shpia aty në kënet, e ka bërë si ka da shjeti, ku i ka da shjeti, e pa projekt, do thënë qdo dhe gjë e jash ligje dhe qdo dhe ishte. Po pra, ata thonë edhe një gjë tjetër, që po pse na lejuan të ndërtonim? Po mi më, po ato janë pare të popullë shqiptarë, më dun lek ata, dun, nese. Ka për shpia, po kur thot,
E du katër kaçë ose e kisha katër kaçë. E qartë. Ti mund ta kesh gata sen. Shiko. I nderuar. Që edhe ju, që edhe ju të ushqeheni mirë, që edhe ne të jemi korrekt me reklamat për marketingun, si thua, ndërpresim dhe komunikojmë herë tjetër. Ditë mbar. Shkojmë publicitet, kthehemi pas pak në pjesën e tretë të programit, na ndiqni. Jemi rikthyer në studio. Në pjesën e tretë të programit, ora 8 me Zholin në pulin e Lazit. 069 670 24. Janë dyrma tanë kontakt, numri është numri kontakti, se da është bërë muka boves dy numra. Është numri i telefonit, me si mund të bëni pjesë e programit edhe për ditën e sotme, në këto dy pjesë të mbetura, 069 670 24. Është zemër, thot Zholi. Okej, okay. Shikon që ja futëm kot. Falinderit, Vanessa, falinderit që në ndryqove në këto orë të partë të mëngjesit. Alo, përshëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi dhe urime për emisionin. Për këmo? Për emisionin. Okej, okay. Bësha ka, urdoni, përshëndetje. E pa tani, janë ta gjera që dhe ndodhin. Pa mi, po mos bësha ka, mos i thua, ta lëkë shu. Jo, jo. Se mirë në lajme, kam atë kolaren që më mbakë shu shtërënguar, po edhe këtu tani. Jam një dëgjus i regull të emisioni tuaj dhe i televizori tuaj. E di pra, prandaj bëra, prandaj... Plasma Beratën. Po. Kam një disa vargje. I jepi. Tema mos e them. Po mos i ke shumë të gjata pastaj disa vargje? Jo, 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 disa. Me çfarë përmbajti i ke? Jo, është përmbajtje kështu me fjalë. Normale. Normale e përgjithshme me fjalë pasalleve. Mirë, do t'i përshëndesim ta që na ndjekin Instagram atëherë. Prandaj thash me çfarë lloj përmbajti i? Unë të qeshur nuk e mbaj asnjëherë në emision, lajme posa atje s'kam zhbëj, po në program. Nuk kuptova. Një sekond tani, Nertil na vendos kështu një gjë të lezetshme që ta shoqërojmë kështu, jo kaq thatë, kupton që mos bëhet boring, e mërzitshme. Dakor? Jo, jo, të mërzitshme nuk e kam. Një sekond, një sekond. Kur ti je gati Nertil? 3 2 1, ë? Fillon Nertili, pastaj fillon ti. Vendosim kështu një bazë të këndshme që mos jetë e mërzitshme, thash jo për fajin tënd. Ja prit tani. Do ta bëjmë edhe këtë gjë kaq pak. Ë, mirë. Ë, jemi gati? Jepi. Po. Dritat mos na i fikni. Po. Po. Është një ujk i vjetër që na vjen vërdall dhe na mbret në çdo pazar. Thot që qimen e kam ndërruar dhe zakonin se kam harruar. Se kur kam qenë i ri, nuk është për çudi. Kam ngran shumë dele edhe dhi. Kam ngran edhe desh me këmbor që brirti ka pat kuror. Në atë kohë i bente mosha, të gjithë gjera doja t'i josha. Kurse sot kam ndryshuar, një qanjë boll e kam për të darkuar. Por na del diçka tjetër, na ishte njerë një mbretëri, na bënd të aligje për t'u di. Të moshuarit bi 70 vjetë t'i qonin malit për pjetë. Ndryshe, që do të kapet, do i lante mire sapet. Mirë për një katundar, e fsheu babër në ambar. Nuk e qoj si mbas ligjë në malë. Por nuk vazhdoj shumë gjatë, unë blot mbretëria në palatë. Dhe kërkoj, a i që do bente litar prej balte, kishte një shpërblim të majmë. Unë munduan gjitha ndej, por nuk beshi litar prej zate. Kurse plaku në ambar, i thotë të birit i dispëruar. Nuk bën litar prej balte or birë, ky muhabet ka tjere sape. Po kur bëj mbreti, mbledhjen e radhës, ngreu ti dhe mere fjalë një pari. O mbret i nderuar, kjo gjë është e ndëruar. Na jep mosëm tate që ti bëjmë litar prej balte. Mbreti na urdhëroi direkt gendarmerin, këti personi ti kontrolloni shtëpin. Aty na u gjend i gjori plak, të cilë një biri e fsheu në ambarë dhe përfunduan krejt në litar. Prandaj ti, more, ujk u plak, mos u bej shumë e rak. Lëri ujqit e rinjë, ta anë pak për vete dhe të mendojnë më shumë për Shqipërinë. Faleminderit. Kjo s'meriton koment, e mbyllin. Dhe presin telefonat tjetër në 069-670-24, ta lëmë ashtu të pa prekur në arkivat e emisioni. 069-670-24 dhe pa komente. Alo, përshëndetje, nësa e kemi... Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. U rikthyem bazë.
U le pak zërin televizorit të lutem, mirëmëngjes. Ikim, ikim, derisa ta ul. Një orë, s'kemi kohë. 069-670-24, vjonit në ndishtni, jemi live edhe në Instagram, në faqen ti me Klodi Karaj, mund shkruan i dhe ty për çdo problem. Edhe njëherë do ta përsëris, ma ditë në pjesën e fundit, për zonjën që telefonoi ditën e djeshme për dhuruar një aparat oksigeni 10 litra për një zotëri që kishte nevojë, ka shkruar. Prej disa ditësh në fakt, numrin e kemi gabim. Na doli një person tjetër që nuk kishte lidhje fare me atë gjë. Ndaj do të lutesha nëse je duke më ndjekur, mundohu të telefonosh dhe ta marrim të sakt numrin e kontaktit. Ose më shkruaj nëse ketë pamundur, për shkak se jemi me një telefon të vetëm sot, më shkruaj në rrjetet sociale, nuk e di se si nëse ke të mundur dhe ke akses, qoftë në Facebook apo dhe në Instagram, me emrin tim Klodi Karaj, ose dikush që ndoshta e ka njohur nga zëri zonjën ndje, mund ta kontaktoj dhe të përlidhet sërish me ne, pasi vërtet personi që ka që më ka shkruar ka vërtet nevojë për atë bombël oksigjeni dhe ka të pamundur që ta blej vet në kushtet vështira ekonomike ku ndodhet. Telefonata, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Klodi. Përshëndetje zonjë. Përshëndetje. Mund të bëj një pyetje? Me patjetër. Po, i kemi marrë shtëpinë që në kohën e më përpashme dhe i kemi me certifikat të legalizuara. Tani kam dëgjuar që thon për rivlerësim, bëhen të gjitha banesat jo, apo jo, vetëm ato? Jo, shiko, ka një gjë deri po. Në pra ky është muaj i fundit që përfundon afati. Po, 3% e kam dëgjuar. Është me 3% dhe nëse ju rivlerësoni banesën tuaj, po? Do të paguani 3% ndryshe nga sa do të jetë më vonë me 15%. Po kjo është vetëm për ato nuk është detyrueshme, nuk është detyrueshme, e dashur. Është zgjedhje gjithë secilit për ta bërë këtë. Vetëm përfitimi është kjo që s'do paguash 15%. Për shembull, shiko ku është e mira e procesit rivlerësimit të banesës. Nëse ti e shet më shumë nga sa e ka vlerën, po. Do të paguash 15% mbi ato që e shet. E di. Po pra, ndërsa për rivlerësim po kushtet. Vetëm për ato banesa që shiten apo vetëm për ato që shiten? Jo, edhe ju që don që nuk doni ta shisni, por thjesht për ta bëri vlerësimin për ta pasur. A për ta pasur. Mund ta bëni, po patjetër. Si dihet nëse ndoshta shisni. Faleminderit juve. Punë të mbar. Edhe ju ditë të mbar. 069-670-24, numri i kontaktit, ora 8:08 minuta, kjo është pjesa e tretë e programit. Ora juaj për këtë ditë të datës 2/10/2021. Mirëmëngjesi. Alo. Urdhroni. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem se ngatroni. Zërin e televizorit, uleni, ju lutem. Zonjë? Po. Okej, okay. Po. Lidhni dot me Klodi Garaj. Klodi, jam zonjë, flisni. Dhe gjë që të them. Po. Unë kam bërë aplikimin e pensionit. Mhm. Edhe më vinë përgjigje në datën 30 në famon ajo. Tani unë kam marrë vitet e qupërisë. Se vitet e qupëris, vitet që kam shumë me limumin e ditave, të ditë punës, për shemë, njëse në vite? Po? Këte pyetje kisha. Si ishte dhe njëzo, për qaj minimumi për vitet? Se po, nuk të gjosh mirë. Vitet e punës, për shemë, ditët e punës, unë kam kaluar me limumin e ditëve të punës në kone kooperativës, flasë. Po, pa tjetër, logaritet, çdo ditë punën në kooperativë logaritet. Çdo ditë. Për shembull unë kam kaluar kam 360. Po, ato ishin 240 me limumi, unë kam 360. Këto po, teprica po, njihen ditë pune? Po, patjetër, çdo ditë. Se pyeta ti ato më than mua nuk njihen, prandaj them. Patjetër që njihet çdo ditë pune që ke bërë në ish kooperativ bujqësore. Patjetër. Teprica për shembull, po, teprica 10 vite? Po, zonj, po, patjetër. Rrofsh, faleminderit. Edhe juve faleminderit. Do shkojmë me tjetër. Telefonat, alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. A jepi neve në henë në leje për të folur, vëlla, se a i njëta ora njuzi. Si? A i njëta stacionit ora njuzit, shqipis. Po. Po flisni. Me gazetarin. Po, bashkemi, zotri, flisni. Po bën ja vetë herë që të marr 10 herë. E po, ç'të bëjmë kur është emigrantët fare për atë punë? Si?
nuk na jepnin, nuk na jepnin në rrugë dalje me më marrëm telefon, përke me pas përshkyrë për i halë për blenë si na jashtë edit. Po si t'ja bojmë nebesi të të ndimojmë që të marrësh në telefon, du të marrësh vetë. Mirë, gjallë. A, vla, jepi. Mirë, gjallë, gjallë. Gjallë, përste e onë kam i problem. A, thuaj. Do flisni apo jo? Vitin ma se kare... Ha? Flisni, zotri, pak shpesh se nuk kemi shumë kohë, ju lutem. Në vitin 94 kemi bërë privatizimin e mjetëve bujqësore në shtetë. Po. Kemi marrë në rëvanda, atëherë shtetin a dha kredi, e kemi pasfut shpit në hipoteka. Në atë kohë. Po. Edhe kemi shly kredi të shtetë se në kanë po letrat të shtetë masin 10 vjetë, 25 vjetë, 17 vjetë sa i bje ma. Shlym kredit, kemi marrë ata dokumentet e gjanat i kemi qu atje ku duhet për qumë, kadastra, hipoteku, kërën ata, në s'na në këse përgjigje fare për shregjistrimin e objektit. Mm-hmm. Ti e ke për vetë apo fletë edhe në përgjigjësi? Jo, për vetë në timen. Po. Qa përgjigjësirë që më duhet mu më tjertë. Po normale, ku kemi dashu të jetin për tjerë në vetë? Si e ke në emrin? Në emrin tuaj është objekti. Me emër Timur. Si e kemi? Më pak shpejt e shpejt emri se nuk kemi kohë. Bajram Babaj. Bajram Babaj. Okej. I kemi thurë atë, i kemi thurë letrat që di sa më krui, jam nga kruja unë. E kuptova. Faleminderit, i nderuar, faleminderit për telefonatën. Gjithë të mirat, do të shkojmë me tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. Alo. Mirë mëngjes o Kristal. Mirë mëngjes o Yll Bote. Po që së kam? Unë e zërin televizorit, unë shumë mirë jam. O, më falë, ja. Opa, e mbëllat. Opa, bravo. Ashtu. Ti e di që unë duha vetëm të përshëndes për të manë më njës. E mirë, e mirë. O, ju në botës. E di që sjeti, jo ju në botës, jo ju në beti. Që më ke bërti mua. O, që më ke bërti mua. Po sa të kam bërë, atë që meriton o klëtë? Po s'më le fjalë, pa thonë, nuk u le hapsirë të tjirëve të më thonë një gjë, se i thetë gjitha, i këtë gjdo komplimentu mund që me ke thonë. Edhe kur më thotë, edhe kur më thotë dikush në një gjë këshu, i the më përlërë, se ma ka thonë dikush tjetër, më thonë një gjë të veçantë. Mi ke thonë të gjitha. Të thashë dje, ke një nënë fisnike që ke djelë ju deti. Po, gjdo nënë shumë fisnike. Gjdo nënë. Jo, ajo jote është shumë fisnike. Shumë falinderit. Falinderit, shumë. Kalov shë bukur. Miru pafshim. Të përqafon, nëna. Edhe unë. Telefonat tjetër në 069-670-24, ora 8:14 minuta, kjo është pjesa e tretë e programit ora juaj për sot, si çdo ditë, në fakt. Alo, përshëndetje. Alo? Alo. Mi mëgjes. Mi mëgjes. Urdroni. Këtë një pjotje kisha, një pjotje. Pa tjetër, jepi. Bot ikim për në Amerikë, kam bërë dy vakcinat, duhet bëjnë tampon? Po, pa tjetër, që do përsh tampon, si jo. Duhet bëjnë tampon, e? E para njërë në Amerikë, do ikësh tranzit, se nuk ikën do të skallin direkt, e? Kështu që do bëhet tamponi, po bëhet në pikat e kalimit ku shkon në aeroporte, më kupton, kështu që mos u shqetëso. Bëhet në Rinas, pa tjetër, kur shkosh aty. Faleminderit. Edhe ju faleminderit për telefonatën. Ditë të mbarë, gjithë mirat. Telefonat tjetër. Në numrin e kontaktit që e keni në të djathtë ekraneve tuaja, 069-670-24. Mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Klo. Përshëndetje. Një fanta shikimit për 15 ditë që po ju shikoj. Të dëgjoj me shkëputje, zonjë, edhe njëherë të lutem. Të dëgjoj me shumë shkëputje, edhe njëherë të lutem. Një fanta juaj për 15 ditë jam se ne shisnim gjithmonë në bashkimin, po të uroj shëndet. Nuk e diti që isha dhe unë emision.
Nuk e kishim park të stacionin dhe unë rastësi e kam park ku kam qënë të mami në Berat. Aha. Dhe? Qëra ndodhi aty pastaj? Dhe më ke përqyër si person sepse bashkimi është gjithë asian të partijat. Jo, s'ka përmi. Dhe jo gjithë, nuk e di është kolegu juaj dhe më stafri. Po, se cili kolegë shumë respekt për punën që bën. Nese, falimderi që na ke zgjedhur ne atëherë. Po, më thuaj. Jo, thjesht uroj shëndet dhe gjithë të mira dhe mba këtë që jeni këtu në televizion. Po, pa tjetër. Falimderi shumë për telefonatën dhe fjalët e bukura për emisionin. 069-670-24, ora 8:16 minuta. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Alo. Flisni, ju lutem. Ju lutem, flisni. Kemi telefon, apo jo? Kemi po. Kemi po të flasë, po... I kam buri stiktet. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem, alo. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. Si kaloni? Po shumë mirë. Kam një problem me... Unë punoj në rafinerinë e naftës këtu në Fier, mm-hmm. dhe këto 3 vjetë, mbas statusit, do me nuk na quen këj statusi, ku t'i vesh një ligjë i rije, na thonë. Nuk na quen status naftari këto 3 vjetë, nga 2019 am duke ta, korrika, ku ka dale i ligjë, nuk e di. Mm. Po pse çfarë thonë? Si ka mundi, na thonë, 3% i paguan kompania, e 2% punë marsi, neve. Mm. Ne si punëtor. Nuk e di, duhet të informohem për këtë, i dashur, nuk është se kam dëgjuar ndonjëherë, më kupton, kështu që më lini kohë të informohem dhe t'ju kthem përgjigje kështu institucionale, le të them. Dakord? Po, dakord. Përshëndetje dhe ditë mbar. Ne të shkojmë me telefonat tjetër, presim pak çaste derisa linja telefonit jetë e hapur. Kemi këtë kushtëzim pak, megjithatë. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Përshëndetje. Unë jam një nën 82 vjeçë. Po, pse bën, pse të thot plaka ai sikur është i ri bashkëshorti apo ishte apo është djali? Kush është ai? Jo. Kush është ai? Bashkëshorti. Jo. Kush është? Çuni. Ah, Çuni, tha se ishte burri i duke vetja 18 vjeç që tha dy plake. Jo, Çuni janë vjeç që foli çfarë? Po, ajo është yll bote, mos i thuj më plakja asaj, dakord? Më pëlqen që do të kështu thonë, kështu thonë. Po kështu thon këta. Kështu thon këta çunat, ta naçut. Po çfarë bëni ti? Më thuaj. Mirë pëlqen nana mirë, po nana ja çfarë do bëj? Po çfarë halli ke? Shqyr që je. E nuk ajo nana që te ka. Se gjithë përgjigjet që i dëgjojmë ne mëngjes për mëngjes në telefon. Shumë faleminderit. Në televizor, nuk ajo nana që te ka. Ato prindë që i paske shumë të mirë të kanë edukuar. Falimderit shumë. Të gjove. Problemet unë i kanë, por nuk t'i gjithë do të. Po mi more për të më përshëndetur, pra. Mirë, kur t'jem na i ditë me lirë. Mirë. Ajë të përqafoj. Falimderit, shumë edhe unë. Dhe kalosh një jetë të lumtur. Falimderit shumë. Gjithë të mira dhe për juve, shkome telefonat tjetër në 069-670-24. Po, kemi një rëtil? Kam bëritur. Mirëmëngjes. Uleni pak. Ule pak zërin televizorit, të lutem, zotëri. Ai. Klodi. Po urdhë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe një herë. Mora vetëm për të përshëndetur. Je i suvenir. Faleminderit. Hajde. Shëndetje të mira. Okej, shumë faleminderit. Faleminderit po. Nëse. Alo, mirëmëngjes, telefonata? Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni, zonj. Edhe njërë të lutem se të gjosh me shumë dërprerje. E kam dikur me vëmërit. E shumë minjohë. Faleminderit. Doja të bëja një pyetje
Po ka mundësi të më sqaroni, sepse jo nuk e kam për vete, e kam për vllajin tim. Po nga flisni zonj? Nëse mund ato. Nga Tirana flas, po vllajin e kam në Fier. Okej. Okay. Po. Dhe vllai më ka punuar në naft. Dhe ka punuar punë të vështirë me traktor, nuk e di diçka një punë shumë të vështirë. Që duke e ndjekur tek emisionet tuaja. Po. Dhe kemi folur dhe me të sigurimeve. Po. Dhe duheshin 15 vjet punë për të dalë në pension me vështirësinë e tij që ka patur dhe kur ka vajtur te sigurimet në Fier, ata i kanë thënë që nuk duhen 15, duhen 18. Atëherë zonj. Është lidhur, më fal me një minutë ta bëj një sjarim tjetër? Patjetër, patjetër. Është lidhur me atë personin që ka i Hodo, që është i... Astrid Hado, drejtori i përgjithshëm. Edhe ai ka thënë që është shumë e sigurt që ju e përfitoni këtë gjë. Çfarë ulje duhet të ndjekin ai vëllai im tani sepse Fieri nuk ja të ta sqaroj unë. E para nuk e ke dëgjuar asnjëherë në emision që duhen 15 vite për punë të vështirë. Nuk është kështu përcaktimi. Jo, ai ka shumë vite pune, po 15 i ka të vështirë. Ja ta dëgjoj. Unë ju dëgjova, ma dëgjoni dhe ju dhe pastaj nëse keni diçka tjetër, se po folim të dy njëkohësisht, pastaj nuk dëgjohemi në rregull. Çështja e 15 viteve është minimalja e viteve të punës që duhet të ketë një person, qoftë në punë të vështirë apo në punë të zakonshme për të dalë në pension. Kjo është gjë tjetër, me vitet e vështira. Tjetra, profesionet e vështira nuk përcaktohen si të tilla nga ana fizike, sepse po të pyesësh edhe ata që kanë punuar në ish kooperativat bujqësore, thonë që ne kemi pasur punë të vështirë se jemi lodhur, por përcaktimi vështirësisë në punë bëhet përmes ligjit dhe janë disa profesione. Meqense ju thoni që në Fier i thonë ndryshe dhe drejtori ka thonë ndryshe, atëherë do t'i thuash vllajt që sot të bëj një kërkesë në me pretendimin që ka dhe në drejtorinë e përgjithshme të sigurimeve shoqërore ta dërgoj përmes postës dhe pastaj na telefononi sërish ne që të na konfirmoni se e çuat kërkesën apo jo. Dakor? Në drejtorinë e përgjithshme të Tiranës, në drejtorinë e përgjithshme sigurimeve shoqërore të Tiranës. Më kupton? Po. Dhe ata i kthejnë përgjigje për 2 apo 3 javë, varet se sa e kanë atë të veten. Yes. Vetëm kështu mund të jap zgjidhje këtij problemi. Në kushtet kur ka dy qendrime sipas jush, në Fier i thonë gjë tjetër dhe drejtori thotë gjë tjetër. E qartë? Sepse vitin e kaho, e fiton me këto 15 vjet. Shiko, zonj, për sa i përket viteve, sikur të ketë dhe edhe 15 vite ai del në pension. Çështja është e përcaktimi i profesionit vështirë. Më kupton? Sepse këtu nuk ka dyshim që del në pension me aq vite. Patjetër që del në pension. Sepse minimalja për të dalë pension duhen 15 vite punë dhe maksimalja aktualisht është 37 vite 4 muaj. Ai ka 18 vjet. Të bëj këtë kërkesën në drejtori dhe në drejtorinë e përgjithshme do mbetemi në kontakt. Faleminderit shumë dhe gjithë mirat. Ditë të mbarë për juve. Do shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Besoj do e kemi për pak sekonda. Alo, përshëndetje. Alo, po, mirëmëngjes. Ule pak zërin televizorit, të lutem. Po. Faleminderit. Po, doja të bëja një pyetje në qofse... Pa tjetër. Po, pa tjetër. Në lidhje me këta për punë e kempit. Mm-hmm. Unë gjendje civile kam në fshatë dhe jetoj në qytet, në qytet i Fierit, ju marë. Dhe nuk e di në qofse të hap një llogari bankare, ato lekët e kempit... Duhet të bëni kërkes. Ati ku merë një parat e kempit, duhet të bëni kërkes ati dhe kalojnë pëstej. Duhet bëj kërkesë. Po, patjetër. Po, po, po. Po. Po, ata nuk e japin, thonë duhet që të tërheqësh gjendjen civile ta sjellësh në Fier. Nëse të thonë kështu, bëj transferimin e gjendjes civile që bëhet brenda ditës. Mhm. Kështu, në çështë hap një llogari bankare nuk mund të kalojnë. Edhe një herë, nëse do ta marrësh fizikisht, do të kalosh gjendjen civile. Nëse do ta marrësh në bank, mund të jesh edhe në, nuk e di unë, i shtetit dhe të kalon. Bëj kërkesë për ta kaluar në bank, sepse ti u ke thonë për ta transferuar në Fier dhe për ta transferuar në Fier duhet bësh kalimin e gjendjes civile, ndërsa për ta kaluar në bank s'ka nevojë për gjendje civile. Më kupton? Pra duhet bësh kërkesë për ta kaluar në bank. Dhe pastaj hap llogarin pasi të miratohet kërkesa nga ana institucionit. Okej.
Ditë mbarë, zotri, faleminderit. Për telefonatën, shkojmë me tjetër në 069-670-24, ndërkohë, na shkruani Vionit, na shkruani edhe në Instagram, faqen time, Klodi Karaj. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. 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 Unë jam një zonjë nga zona e Tiranës. Mm-hmm. Ule pak zërin e televizori, zonjë, të lutem. Po, po, po. Falinderit. Një sekund. Dhe prej 6 muajsh kam punu 20 vjetë në shkollë, nënë me fëmijë tim, kam rritë një jetim. Dhe prej 6 muajsh më largojnë nga puna prej afër 4 vjetë shantazh, lëllë shantazhin nga drejtufje e punës. Kushtë të... Dhe më largojnë nga puna me motivacionin propagandë politike. Ku punonit ju zërë? Unë kam punu të shkolla Lidhje Prizrenit, e bile zve pa ta bo... Qfar pune? Shu publike, sanitare shkolle. A ke bërë publike? Edhe, po, nuk e di se qa pozicioni ka një sanitare për propagandë politike, pas taj tjera ti i sëndisi drejtusi e punës, ta mamë si në kohën e 50 vjeqarit që të bëshin pushkatim pa gjithë. Më keq. Umledhi firmat mësuseve, unë jam një nanë që kom rrit një jetim pas shpirë, pas ati. Jam shumë stresuar se gati me kalu në depresion të ranë. Po kur... Dhe sot, thjesht e hapa këtë televizion, se s'ka mundësia televizionin me pa... Ku e keni bërë publike ju rastin duaj? Unë e kom bote Fox News. E bona se ai televizion ishte aty dhe... Jo, nuk ka lidhje. Zoj, nuk ka lidhje. Ska, mediat janë shumë të respektuara. Ska lidhje. Nuk të pyeta për këtë. Kam shkrua dhe kryeministit që kam gjithë numrin personal. Nuk të pyeta për këtë për të thënë që pse shkove në mediat tjetër dhe jo të ne. Ska lidhje fare kjo. Të pyeta për të kuptuar çfarë ndodhi pas denoncimit publik që ke bërë. Bona denoncim në publik, as gjo nuk ka ndodh, i shkrova gjitha numin nga një deputet zotit kryeministit, dhe i kam shkru mesazhe që s'ka mundësi dhe me parë se shëndetim ka, sa ko ka që ka lërguar nga puna? 6 muaj, me 25 kam bërë 6 muaj. Ku banon ju zonjë? Në pas ku qënë, të një sija 4 kom gjenjë në civile, po jo me pas 3 dhe kom ardhë me një shpi shumë kushtet vështia, shumë probleme. Shëndetin më kanë rëndu, më kanë, kom folë dhe me të... Atere, arsyja edhe njërë? Arsyja, pikë spari, propagandë politike... Atere, një sekund, këtë ta thanë gojarisht, apo ta kanë dhënë me letër? Jo, ma kanë dhënë me letra, mi kanë qëndis mirë, po asi hes kanë ardhë me më balafaqua me... I ke letrat? I kam letrat... Okej, okay, na jebi numër telefoni. Shpet, lutem. Numër telefoni tjap të zërë. Shpet. 069? Aha. 22? Po. 85? Mhm. 997? Okej, okay. Faleminderit zonj, nuk kam më ko, reklamar i kthejmë pas pak në pjesën e fundit programit. Kemi? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, telefonata. Kanertil. Okej, okay, nga kalën pritje, 069-670-24, është numri i kontaktit, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdroni. Okej, okay, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Okej, të dëgjoj. Lëvizni pak, ju lutem, po. Po, kurse minimum në kod korupidës që më zonë 360 për burra. Po, dhe 260 ca për gratë, dhe? Po, të zonë unë e kom 700 dit punë në vit, ose 800. Po, në këto të prisat vetëm njifet vit. Nuk njifën në për në dit 800 si mushet vitit. Po, si mund t'i kesh 800 për një dit, se kuptoj 800 dit punë për një dit? Për një vit. Po, kur për në ure e natë të zonë me punë qire, i kumë... Po, 800, po, shiko, në ish kooperativa... Në ish kooperativat bujësore,
llogaritet çdo ditë pune, më kanë thënë nga sigurime shoqërore dhe kështu e thot ligji. Valla, kjo punë ta zëm po kështu, jeta zëm po unë kam pasur sigurime shoqërore, kur marrë atletën e gjë. Nuk taj kati si e ka qitë sistemi dhe kom 700-800 edhe thot që do njipet vetëm viti minimum, një fjell 360 dit, dit që i rahumin ato. Nuk është kështu si pas në ndrejtorit të sigurime shoqërore që e ka mesajnjën këtu dhe më ka thënë njëhen çdo ditë pune. Me gjithë ato du të saktësoj prapë. Një gjithë të mira dhe ju. Shkëm e telefonat tjetër, mi më gjithë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po urdhoni. Jam një dëgjoj. Po. U jam një qytetar nga Durrësi. Kam qenë në ushtri. Po. Kam kërkuar ato dokumentat tek QPR-ja për pensionin e pleqërisë. Edhe më kanë ardhë me mungesa. Edhe nuk di se çfarë të bëj tani për 3 vite që më mungojnë. Ku keni punuar këto 3 vite? Vitet që kam punuar në ushtri në vitin 1983. Në atë formularin 03 të rëthënjimi ka që do të mbushti që përëja, më njërë me mungesën, edhe thotë në fund që nuk mund vazhdojnë në plotësimin e dokumentacionit për përfitimin e pensionit pleqërisë. Po. E kuptova, emri si e keni ju? Shubert Isaku. Po babaj? Rahman. Fillimisht, më thanë një me bë gjyq me sigurime shoqërore. Sigurime shoqërore më thanë që nuk duhet na drejtojnë neve, se unë kam marrë pensionin për 20 vjet. Të parakoshmit. E kuptova. Edhe nuk di ç't bëj tani, nuk më japin sherin tjetër. Sigurimet juristi më thanë që nuk duhet drejtoheni kë sigurime shoqërore, sa një avokat më thaj që duhet bësh do të emri edhe një herë. Sigurime shoqërore. Emri edhe një herë, si e keni zotri? Shubert Isaku, Rahman Isaku. Po. Okej. Okay. Mirë, faleminderit. Zotri, gjithë të mirat. Shkojmë me telefonat tjetër 069-670-20-4. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Alo. Po. Mirëmëngjes, Lodhi. Urdhoni. Ne që jemi me kemb, me këto rridi pensionës, po neve në shtohet pensioni? Jo, nuk shtohet pensioni, thjesht llogaritën në vitet e kembit. Jo, rridën kështu pensionet, çdo vit përshonë nga 2%, 5%, po ne që jemi në kemb, a në rridët? Jo, s'ka lidhje me këtë, është vetëm për pension. Mirë, 069-670-24, numri kontaktit, vjoni të shkruani edhe në Instagram në faqen time Klodi Karaj. Telefonata, mirë mëngjes. Alo. Mirë mëngjesi. Flisni zonjë, ju lutem, zonjë. Po, urdhoni. Flisni, ju lutem, zonjë. Alo? Po, nuk shkruhet. Po, nuk jemi gazetë, zonjë, jemi televizion, po flisni, ju lutem. Nuk e kapere fare. E mbyllim një til. Në presim telefonat tjetër, 069-670-24. Në transmitim drejt për drejt, edhe sot kjo është pjesa e 4-t, në orat 8:38 minuta. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Mirë më gjësë, zëpëni. Po. Jam nga Tirana. Dhe kam një problem. Po. E Klodi Dashur, kam 3 vite së kam parë. Sot, po, të si kam ardhur. Dhe kam problem pensioni.
kam dalë në pension në vitin 1900-2013. Kam dalë në masën e moshën 70 vjeç. Më vonë ajo bësh 70 vjeç. Dhe kam një rritje skandaloze. Kam mbaruar universitetin dhe kam punuar në arsim 30 vjet pa dalu. Në këtë mënyrë, nuk kam bërë asnjë përçarje. I kam çuar dokumentat, kam ikë, se ashtu ishte problemi në kohën e këmbimit të sistemeve politike në Shqipëri, në 2013. Të lutem, më thuaj të takoj ty, ose të bisedoj me ty. Nga java tjetër i bje. Atyre, ma thuaj do të vit të kërë. Hajdeni në televizion. Të vit televizion do të takoj personalisht. Po, pa merak. Mirë pafshim. Falemderit shumë. Telefonata tjetër, mirë mëgjes, përshëndetje. Alo. Alo, mirë mëgjesi. Yes. Përshëndetje, mirë sa erdhe. Përshëndetje, Plotë Visiri. Mirë. Unë kam shqetësuar kushe disi sa herë për një problem që kam me është herë. Jeto nuk keni mundur, nuk e disi përse është bërë pa mundur që të zhitë këtë problem. Faturën pa drejtësisht sigur janë biznes me disi janë familje. E di. Nuk e disi që mund të bërë një lëtëm. Të premtoj që brenda javës tjetër e ketë të mbaruar problemin. Dakor? Okay. I faleminderit. Nuk është përgjegjësia ime, por nuk po them çka ka ndodhur, megjithatë s'ka gjë fare. Rësisht më është që unë ta kam dhënë fjalën dhe do ta mbaj. Dakor? Okay. Telefonata, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të ditë të përshëndetur, një ditë të mbar. Faleminderit edhe ty. Në fakt, është jetësuse, të dëgjosh, bie atë Gledisanën, duke folur për përgjithësi për vrasjet edhe për pjesën e policisë së shtetit. Dhe duke përgjithë që një nga vrasjet e një fëmije të mitur në Fier, sa ka qënë i akuzuar për vjedhje. Dhe desha më sakt të dia, a haroi përse u dënua në 2006? A e ka këtë info zoti kreu i policisë së shtetit? Unë s'kam dëgjuar çfarë tha. S'kam dëgjuar të kjo pjesë. E përmendi tha është dënuar për vjedhje tha. Pas asaj që ndodhi. Pas 2006 që ka ndodhur është dënuar për vjedhje. Po, nuk e përmend, jam dakord, po ai mund të jetë dënuar për, më fal, mund të jetë dënuar për vjedhje. Dakord, ajo nuk them se mund të jetë gënjeshtër e tij, por ideja është e harroi pse është dënuar, se nuk e përmendi. Nuk kemi patur sa informacion, edhe mediat e kanë pasqyruar. Nuk kemi patur informacione për vepra të turpshme, nuk mund ta themi atë fjalën tjetër. Vepra të turpshme. Po, pra pas asaj që ka ndodhur, ofatos, pas asaj që ka ndodhur në 2006, s'kam pasur informacione për këtë. Pas asaj që ka ndodhur më. E kuptova. Sepse tregoj disa, do të thonë shoqë kontrole në banesën e tij, ndërkohë që dhe pikërisht një ditë apo dy ditë para ngjarjes në Fier, ai ishte bërë një kontroll në shtëpi dhe nuk u gjet asgjë pa ligj. Është bërta nga specialistët përkatës të policisë. Po. Duke ditur, jam dakord me këtë pjesë, policia shkon për ndërhyr dhe këta inkuadrohen ose janë të tillë që do kënollohen, e kanë një të skeduar, së po vjen fjala, janë të skeduar, dhe policia bën kontrole të ndryshme. E kuptova. Por, ajo se çfarë më vret më tepër është mënyra e të shprehurit të tij, duke gjatë bisedimit me deputetët dhe me njerëzit të cilët ishin në komisionin e sigurisë, haron të përmendi se sa shpejt mund të shkojë policia në një ngjarje. Së sa shpejt, sepse dakord ai mund të përmend Tiranën.
Por le të vijë një herë për këto qytetet këteja, që duhet ta bëj nga qyteti Gjirokastër edhe këtu ku jemi ne, ku për 20 minuta është rruga, ai duhet ta bëj për mbi 40 minuta. Mbi 40 minuta. Ka ndodhë aksident rrugor, dhe mu për para ka kaluar rastisht rrugor. Shkompetencë e policisë rrugëm. Po, shiko, tani flasim policia dhe ndrymishe përmbledh, po, dhe flasim një aksident rrugor në UB, dhe ndërkohë që ne kishim nevojë për ambulancë dhe për policinë, policia vjen 40 minuta me vonesë, ku Jergucati nga vendi, komisariati që është në Jergucat, posta që është në Jergucat, nga vendi aksidentit, të paktën me makinë, ishte 5 minuta. E qartë. Faleminderit. Faleminderit Fatos. Mirë, ne do ta mbyllim programin për sot. Për arsye personale. Faleminderit gjithëve që u bë pjesë e emisionit dhe gjithë që na shkruan përmes mesazheve. Bashkë takojmë nesër në program. Qofshi mirë, çao.